Tashmë janë bërë të gjitha përgatitjet dhe provat finale për mbajtjen e koncertit të këngëtares nga Shqipëria Eda Zari, sonte në Tetov. Koncerti është në kuadër të edicionit të 3 të Jazz Fest Tetova. Mbrëm në qendrën për kulturë në Tetov, Eda Zari ka bërë edhe provën e fundit para fillimit të koncertit para publikut tetovar, ku ajo do të paraqitet me ritme ballkanike, muzikë jazz dhe tingull jo të zakonshëm shqiptar. Fillon Jazz Fest Tetova, është festival që e ka edicionin e 3 të saj, është një festival të cilin organizon shoqata Jazzing. Në këtë edicion, në qoftë se e shohim edhe raport me vitet e tjera, shohim se çdo vit jemi duke ecur përpara dhe jemi duke zgjeruar atë pretendimin don për të qenë sa më profesional, sa më serioz dhe për të sjellur emra që publiku jon i don dhe që mendojmë se ja vlen që të jenë këtu me ne. Ne do të sjellim në këtë koncert, pra në koncertin e nesërm, një lloj medley, pra potpuri nga motive të ndryshme, nga ritme të ndryshme që sigurisht i përkasin zonës Ballkanit, jo vetëm Shqipërisë, por edhe më gjërë, duke krijuar kështu, siç e folëm edhe në shumë biseda tona, përgjatë para përgatitjeve me Leilën që nëpërmjet këtij festivali, ne krijojmë edhe ura komunikuese, kuptojmë më mirë njëri tjetrin, pa çka se jemi në një gjitonëri, pra jemi në një komshilluk. E me gjitha të ka shumë gjyra në disnes të cilat her pas herë nuk kuptohemi. Dhe muzika është ajo e cila në afron dhe krijon ura të më të përshtatshme për komunikuar. Në këtë band kemi artistë të cilët janë internacional, Rani Kria që është në Maroku, por që prej vitesh është qytetari kësaj bote, do të thoja emri i tij flet për vetë pa futur asnjë emër tjetër që tashmë ndoshta aty këtu lexohet. Gert Kapo është pianist, është i cili është ai personi i cili gjithmonë ka mbështetur në mënyrën e tij me orkestrimet, me aranxhimet e tjera. Eda Zari do të performoj me grupin e saj si Rhani Kria, Gert Kapo, Vladimir Gica, Kristian Kape dhe Visar Kuqi. Pak më shumë se një javë më vonë pas Eda Zarit, konkretisht në mbrëmjen e datës 29 shtator, do të interpretoj Rona Nishliu, që bashkë me kuartetin e saj do të sjellë për të pranishmit në qendrën kulturore të Tetovës motivet tona, ku ndërthuret bashkë kohorja me muzikën tradicionale shqiptare. Tetori do të vijojë me natën e tretë të këtij festivali, ku të tjerë instrumentistë dhe vokalistë do të interpretojnë. Në datën 25 tetor është rezervuar koncerti i tretë dhe i fundit me pjesëmarrës Toni Kitanovski dhe Ritmos Negros, trio muzikantësh nga Peruja, Spanja dhe Bullgaria. Festivali do të organizohet nga shoqata Alegreto, ndërsa mbështetet nga Ministria e Kulturës së Republikës së Maqedonisë.